Ish kryeministri Sali Berisha ditën e njëjtë do të përballet me votat në kuvent, të cilat do të japin miratimin për arrestimin e tij pas dritës jeshile të dhënë nga Këshilli i Mandateve. Berisha ka deklaruar se opozita do të jetë në protestë, duke thënë se ajo nuk do të ndalet deri në rrëzimin e qeverisë Rama. Kreuri i themelimit po ashtu ironizoi edhe fitoren Aleksandar Vučić në Serbi, duke krahasuar me fitoren e Ramës në Shqipëri, duke u referuar kështu vjedhjes së votave. Indris Shaqi është akuzuar nga Prokuroria e Elbasanit si ka qenë bashkëpunëtor në vrasin Arben Leshajt nga Sokolmjacaj. Sipas hetimeve, Shaqi si është zbuluar edhe një celular i futur në mënyrë të kundraligjshme brenda burgut të sigurisë së lartë në Peqin. Dobësimi i euros ka sjellë më pak të ardhura për arkën e shtetit. Goditja e parë është e dukshme tek të ardhurat doganore, të cilat ranë me 3.6 miliard lekë krahasuar me 11 mujorin e vitit kaluar. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka goditur këtë të mërkur dy subjekte të tjera, një dyqan ushqimor dhe një dyqan mishi, ku ka gjetur shkelje në etiketimet e produkteve, ndërsa mishi është gjetur pa vulë dhe certifikat veterinare. Ndërkohë AKU ka vendosur masën administrative të 200.000 lekëve të reja. Ish trajneri kombëtares shqiptar italiani Gianni De Biasi mund të jetë personi që mund të marrë në menaxhim kombëtaren kosovare, dhe De Biasi ka mohuar se ka pasur bisedë me Federatën e Dardanëve, por u shpreh se do të ishte i lumtur që ta udhëhiqte skuadrën e tyre. Deputetja britanike Alicia Kearns ka reaguar për zgjedhjen në Serbi duke thënë se ka pasur keqpërdorime, duke u referuar kështu raportit të OSBE-s. Ajo u ndal edhe tek sulmi në Banjs, ku akuzoi Beogradin se po fshehet vrasësi në afrim Bunjakut. Gazeta gjermane Die Zeit ka shkruar një artikull ku thotë se viti 2024 do të ketë si kryetem luftën në Kosovë. Në këtë analizë po ashtu thuhet se SBA-t dhe Bashkimi Evropian besojnë që pa Aleksandar Vučićin nuk mund të ketë dialog me Kosovën, dhe se presidenti serb shihet si garant i stabilitetit në rajon.